Mbrëmja e 31 dhjetorit pritet si nata e vitit të ri. Kjo mbrëmje cilësuan nga shumica si nata më e arreshme. Do festohet sonte edhe nga qytetarët e Gostivarit. Kjo natë do pritet në mënyra të ndryshme, dikush në gjirin familjar, dikush në ndonjë lokal apo restorant. Të anketuar nga TV Globi, qytetarët thonë se kanë bërë përgatitjet dhe rezervimet për pritjen e vitit të ri. Disa qytetarë kishin ndarë nga buxheti i tyre nga 100 euro për këtë natë, e dikush në mënyrë modeste do e kalojë ndrimin e motmoteve me vetëm 1000 denar. Thonë thjesht për vitin e ri sonta, do festoni dhe ku? Mendoj të festojmë më në shtëpi të festojmë. Pse në shtëpi? Po ndonjë nga shumë shkaqe ja, ngjiton. Më mirë me familjen dhe më afër, më ngrohet, harximet janë pak më të vogla e kështu me radhë. Sa keni planifikuar për targhun? Për targhun 100 euro. Za nova godina kani planifikuar të dalit? Doma. Zoshtë doma? Pa, su vnuqinje, su djece, najdobre. Koliko će vi koštova već? No 6-7 milijade ki košta. Dobar den, ste napravili li planovi za večerva za nova godina? Kada će odite? Doma će biti, nije malo, mlade će odat. A zašto doma? Pa nije, po starte se mlade treba, zato što ne stiga financijski sredstva. Znači krizata? Krizata, normalno. Tako je, mlade će odat, ja nije po starte malte doma će sedime. Koliko pari je ve ste odvojile za ova večer? Nije po starte, što smo odvojile, ono što je, rećeme, dok je 500 do 1000 primjer, da rećeme. I to je što vikaš, su napori, međutom, dovoljno nije za nas dvojice. Imate nekde da odite? Ne, doma će se videme. Zašto doma? Pa zašto je pa toplo, je. Toplo ili nema pari? Ne, zaradi pari, zaradi drugo. Nuk do e festoj këtë natë, sepse kjo nuk është në besimin tim fetar, thot një qytetar nga Gostivari, i cili ishte i vetmi nga të gjitha anketuarit që u shpreh kundër festimit të vitit të ri. Shkoni dhe kona dhe festoni? Jo, falem, jo. Për arsye pse? Për arsye fetare. Fetare. Po. Shumica e qytetarëve thanë se këtë natë do e kalojnë në shtëpi, së bashku me familjen, ndërsa ishte vetmi kjo zonjë që thot se vitin e ri do e pres në lokal, e që shprehet se kjo do i kushtojë rreth 100 euro. Kade? Po, vë restoran në Evropë. Koliko ste odvojile za ova večer? Za ova večer? Pa jedno. Okolo 100 evra da planirame. Për pushime dimnore në vendlinje janë kthyer një numër i madh i mërgimtarve, vitin e ri. Ata do e presin së bashku me më të afërmit e tyre dhe nuk kanë bërë plane për në lokale apo në restorante, por do festojnë në ambient shtëpiak. Sa të gëzuara që edhe me dëshpërim ishin mërgimtarët, sepse viti i ri për ata paraqet mbarimin e pushimit dhe duhet kthehen në vendet ku ata janë me punë të përkohshme. Si është sonte viti i ri? Planifikoni diku në shkollë për vitin e ri? Po vitin e ri sonte do të kalojmë në gjirin familjar. Jena mërgimtar të erdhët për Zvicre dhe dëshirojmë që sonte vitin e ri të kolejmë në shtëpi me të familjes, me të afërit, sepse në për lokale sent janë gjëna si mund t'i bëjë çdo ditë, kurse në familje është diçka pak më special. Si kum në familje me gjemët e mi, me nipnit, me mesat, dhe të kalojnë në shtëpi. Keni një mesazh për vitin e ri? Urime 2015-a, tjetër se nuk diç. A pritni diçka në 2015-a, më mirë? Presim më mirë për familjet si e kena këtu, punë dhe suksese në jetë, qata. Sonte nata e vitit ria, planifikoni të festoni ku dhe si? Po, kuse të festojmë këtu në Gostivar, këne moru gjatë, në dhvim këtu dhvim, e në Tina shënda shumë mejrë tina, ta festojmë pak, e në që të sen të shkujmë të tje shënda shumë mejrë, se është pak havaj keqe. Ndryshe nga qytarët e qyteteve tjera, por edhe vendeve të rajonit, qytetarët e Gostivarit si në vitin e kaluar nuk do të kenë pritje publike në sheshin e qytetit, për ata që mëjtë të vendosin për të festuar në Gostivar, restorante, hotele, por edhe klubet e natës, tradicionalisht organizojnë pritjen me Muzik Live. Çmimet për rezervimet për pritjen e vitit të ri në kafenet e Gostivarit dhe restorante shkojnë nga 15 deri 30 euro.